Një nga produktet kryesore të tryezave tona është buka. Sipas Instat, çdo shqiptar konsumon rreth 400 gram në ditë nga ky prodhim. Faktorët që ndikojnë në cilësinë e bukës janë disa, por më thelbësori mbetet lënda e parë, mielli. Standardi ushqimor i bukës që tregtohet në vend është më i ulët në Europë. Kjo për shkak të mungesës së cilësisë së miellit. Janë shënuar shumë raste që gruri me të cilin prodhohet buka është për kafshët, konfirmojnë specialistët e fushës. Ndërsa problem përbën edhe pesha e saj. Për mikrofonin e Adrianet, qytetarët shprehen se nuk e dinë se sa cilësor është ky produkt. Ku pa dimë nëse mos pa peshojmë? Sipas mendimit tuaj, ajo që tregtohet. Po buka nuk ka cilësor, po për pesh po dimë gjane. Keni besim? Jo. Cilësia dhe pesha, sipas mendimit tuaj, janë në rregull? Skandal është. I shikoni vetë, i shifni vetë për faqet zezë. Për zote, unë e marrë shu edhe asë mas, asë e bëj. Çdo buka cilësin e vetë. Ju keni besim që është cilësi e mirë? Besim s'kam po, kurse bëj vetë, do të ha. Për mua është cilësore, unë nuk di tjetër. Ju keni besim? Unë për vetën time, edhe po edhe jo. Gramatura është për tokë. Autoriteti Kombëtar i Ushqimit ka përgjegjësi të jashtëzakonshme. Duhet të bëj kontrole në mënyrë që qytetarët të jenë të mbrojtur dhe të konsumojnë produkte cilësore. Peshën kryesore të fajit për këtë kaos që mbizotron në tregun vendas, konsumatorët i adresojnë akuzë. Ajo ka uja, duhet të bëj kontrole më të shpeshta, jo vetëm për bukën, por për në të gjitha drejtimet. Ajo është një laborator i shtetit, një laborator i gjithë qytetarëve. Se ne vërtet blejmë, po se që blejmë nuk e dim, ne vetëm blejmë, vem shpi, hëmë, vetëm kur fillojnë intoksikacionet, barkut, vjellët e kështu. Kështu që akuja duhet jetë shumë serioze, shumë e përgjegjësi të madhe bile. Nuk e di ju, vetë ju qytetare jeni. Nuk është problemi tek pesha, 5 gramë larta, 5 më poshtë. Unë gjithmonë në luftë në bëjtë e cilësia, të jenë brenda parametrave, të mos të jenë të... Po për mendimin tuaj, janë brenda parametra? Nuk janë. Me sa kam parë, jo. Thjesht, me që flisni për bukën, kërësisht. Kemë rësysht e nani, unë jam 76 vjeç, të marim një bukë 80 lekshe, e hau, më lidhet, bëhet një grush, dhe vënë, një hedhin maja, vdikim në barku, në zorë. Të gjithë e eqim këtë, jo vetëm unë, edhe ju si qytetarë. Kështu që akuja ka përgjegjësit jashtë zakonshme në këtë drejtim. Në maj të këtij viti, kryeministri i vendit pranoi mungesën e cilësisë së bukës, duke premtuar ashpërsim të masave kundrejt abuzuesve. Ndërsa situata rreth 4 muaj më pas vijon të mbetet e njëjtë. Konsumatorët vazhdojnë të pyesin: "Po neve kush na mbron?"